Bëhet fjalë për një fushat rajonale ndërgjegjësimi për sistemin RDA në gjykatë, sistemin digital audio në gjykata, e cila është e mundësuar nga programi i USAID Just për forcimin e sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Dhe ideja është që të shtrihet sa më shumë përdorimi i sistemit RDA në gjykatat shqiptare si një element për rritjen e efikshmërisë dhe transparencës së punës së tyre. Qendra Altri është qendra që po zbaton projektin, iniciativën dhe është e shtrirë në gjykatat që përdorin sistemin digital audio dhe në rastin e Durrësit, në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës, do të ketë një seri aktivitetesh në kuadrë të këtij projekti, të cilat do të mundsojnë ndërgjegjësimin e publikut për ekzistencën dhe funksionimin e sistemit digital audio në gjykatë dhe për të parë avantazhet dhe disavantazhet e tij. Duke konsideruar që nisma i shërben këtyre objektivave, ajo do shtrihet në 6 muaj, nga shkurti deri në korrik të këtij viti në vim, dhe do të përbëj hap pas hapi nga një seri aktivitetesh, të cilat do të nxisin transparencën dhe përdorimin e sistemit RDA në gjykata, në gjykatën e Durrësit në rastin konkret, por edhe do të shtrin informacionin e sa më shumë njerëzve, qytetarëve, që të dinë se ky sistem dhe përdorimi i tij ndodh në gjykatën e Durrësit. Nga ana tjetër, ku është efektiviteti për qytetarët? Qytetarët dhe përdoruesit e sistemit RDA në gjykatë kanë të drejtë që të paraqiten në gjykatë për një seancë ku kanë marrë pjesë dhe të kërkojnë një kopje të regjistrimit të gjyqit ku kanë qenë pal. Unë kam rastin këtu të bëj një thirrje, një apel për të gjithë qytetarët që të na bashkohen në datën 22 mars në orën 10 deri në orën 12 në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës, sepse do organizohet një ditë e hapur për qytetarët. Dita e hapur në gjykatë konsiston në një gjyq improvizues ku disa studentë të drejtësisë do të imitojnë një gjyq dhe ku audienca, që do janë qytetarë, do të diskutojnë se si sistemi audio i përdorur ka avantazhet dhe disavantazhet e veta.